Përshëndetjen zënës. Herën e kaluar mësuam si të realizojmë një reviz duke përdorur fleta të bardha dhe fleta me ngjyra. Në çdo faqe të saj unë vendosa nga një rubrik. Që revista jonë të jetë shumë interesante, duhet të ketë rubrika interesante të mbushura me foto dhe me materiale ilustruese. Sot do të përzjedhim foto, unë kam vendosur të përzjedh materiale foto nga fletpalosje të ndryshme dhe nga revista të ndryshme që kam. Gjithashtu, tekstin apo informacionin do të marrë nga interneti. Fillojmë pa humbur kohë me rubrikën e parë aktualitet. Në rubrikën e parë kam vendosur të marrë info për platformën akademi.al. Burimi i këtij informacioni është Top Channel në kanalin YouTube. Në faqen e parë të revistës do të shkruajmë titullin, më pas intervistën ose opinionin që ka dhënë themeluesi. Gjithashtu, kjo rubrikë do të ketë një foto ilustruese. Sapo kam përfunduar dhe rubrikën e parë aktualitet. Në këtë rubrikë zgjodha të marr informacion për platformën akademi.al, duke qenë se është një platformë që po përdoret në ditët e sotme. Titulli: ja kush është themeluesi i akademi.al? Dan Çelaj, djali me bursë të fondit të ekselencës. Informacioni: përshëndetje, unë quhem Dan Çelaj. Kam mbaruar studimet në University College London me bursë nga fondi i ekselencës së Ministrisë tonë të Arsimit. Platforma akademi.al nisi si dëshire imja për të dhënë kontribut nga eksperienca që kam mbledhur ndër vite. Për shkak të kësaj situate emergjente, unë kam vendosur të ofroj falas 900 mësime në platformën akademi.al, në kanalin ton të YouTube, si dhe në RTSH. Uroj të kalojmë sa më shpejt këtë situatë. Burimi, Top Channel, YouTube dhe foto ilustruese. Në dytë, shkencë, do të marr informacion. Tekstin do ta shkruaj në këtë fletë matematike, si dhe do të përdorë dhe këtë foto. Rubrika shkencë. Zbulimet më të mëdha shkencore në historinë e njerëzimit. Ora mekanike. Ka debat mbi atë se çfarë ishte ora e parë mekanike, por zakonisht konsiderohet ora e krijuar nga matematicieni dhe murku kines I Singh në vitin 723. Graviteti është histori e përsëritur shpesh. Isaac Newton, matematicieni dhe fizikant I famshëm anglez, zbuloi gravitetin pasi një moll I ra në kokë në vitin 1664. Materiali ilustruas foto, shënoj dhe burimin. Rubrikën shëndeti kam vendosur të prezentoj me temën koronavirusi, masat që duhet të marrim. Në këtë fletë kam shkruar masat që duhet të marrim, gjithashtu kjo rubrik do të shoqërohet edhe me një vizatim që kam bërë dhe me një foto të marrë nga një revistë. Rubrika shëndeti, titulli, koronavirusi, masat që duhet të marrim. Të lajmë shpesh duart për 20 sekonda, sa herë që të shtim, të vendosim bryllin për para, të dezinfektojmë duar, të përdorim dorezat, të mos qëndrojmë në ambjente me grumbull njerëzish. Rubrika ka dhe materiale pamore. Pra nëse I zbatojmë këto rregulla, ne do ta kemi larg koronavirusin. Në rubrikën
Gatime ka vendosur të jap informacion se si të gatuar një kek me mollë. Informacionin do ta marr nga kjo video recetë në YouTube. Gjithashtu, kjo rubrik do shoqërohet edhe me këtë foto të marrë nga një revistë. Ja tek shojmë të përfunduar dhe rubrikën gatime. Kjo rubrik ka titullin Keku me mollë, një ëmbëlsirë klasike dhe shtëpiake. Në faqen tjetër kam shkruar përbërësit e kësaj ëmbëlsire. Gjithashtu në fund burimi, video receta në YouTube. Vazhdojmë me rubrikën e artit. Titulli Intervist me Bahun. Ky informacion është marr nga muzika klasës 6, cila gjendet në faqen 82. Dhe rubrika fundit sportive vjen me titullin Stërvisin mendjen me lojën japoneze Sudoku. Pra këtu kam vendosur dy lojra Sudoku, të cilat janë marrë nga revista të ndryshme. Ky ishte materiali që kisha përgatitur sot dhe këto janë rubrikat që unë zgjodha të ndaja me ju. Ju lutem bëni sa më shumë kreativ me mjetet që dispononi. Punë të mbarë.